kanë blerë, mund të janë 96.000 klientë, sot janë 63.000, pasi një pjesë e mirë janë mbyllur. Nga 15.942 qytetarë me kredi pranë Microcredit Albania, 90% e tyre kanë një vendim gjyqësor ose janë në proces përmbarimor. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë zbuloi në Komisionin e Ekonomisë të dhëna për kompaninë Microcredit, që ndër vite ka blerë 9.6 miliard lek kredi të këqija pranë sektorit bankar, ndërsa dyshohet për mashtrim financiar që për shkak të shkeljeve i është pezulluar licenca. To janë shifrat, 90% e rasteve të kredive të kompanisë MCA, besoj dhe për finalin po e vërtetojmë tani, janë në përmbarim, janë në rastën përmbarim. Të paktën 50 pasuri kanë humbur shtëpit me vendim gjykate, për shkak të kredive dhe shumë të tjerë rrezikojnë. Por guvernatori tha se monitorimi i përmbaruesve nuk është kompetence e Bankës së Shqipërisë. Që do të thotë që unë ta bllokoj pronën derisa të më shlyesh drejturimin, por nuk e tjetërsoj pronën. Natyrisht që ka pasur disa raste të tjetërsimit pronave, duhet të kenë qenë kredi me kolateral. Kur ne kemi ekzaminuar e kemi detyruar të paraqisin në bilans rreth 60 milion lek, por kjo bëhet fjalë për periudhën 66 milion lek. Kjo bëhet fjalë për vitin? Në vitin 2020. Banka e Shqipërisë ka pezulluar për herë të dytë licencën e Microcredit Albania, i cili nuk do të jap dhe as nuk do të ristrukturoj kredi deri në qershor të këtij viti, por Seiko u theksoi pse nuk kanë marrë vendimin e mbylljes. Revokimi i licencës do ta bënte kompaninë të mos monitorojë, të mos paguante, por klientët do të vazhdonin të ndiqeshin nga zyrat përmbarimore pasi ka titull ekzekutiv që janë vendime gjyqësore. Për shembull, ne kemi parë raste që nuk është respektuar 30% në kompaninë MSA dhe ka qenë një nga shkeljet, prandaj është pezulluar licenca drejt sensitivitetit të klientëve. I pyetur për hetimet e prokurorisë dhe dosjes që është çuar në SPAK, Seiko tha se nuk kishte asnjë dieni për hetime. Prokuroria duhet të më thotë mua mashtrimin financiar. Unë s'kam asnjë informacion nga prokuroria. Të më thotë prokuroria mua ti je i hetuar, i dyshuar për shpërdorim detyre, po të më thotë ja ku janë shkeljet ligjore, ja ku janë problemet dhe vepro. Dhe atëherë unë si guvernator, po mos kisha vepruar, do t'isha fajtor. Por unë kam asnjë informacion nga prokuroria, dyshohem, hidhet gjithë këtë tym, mlidheni ju këtu dhe më thoni mua çfarë ka ndodhur, ç'është kjo gjë e mërshme që ka ndodhur dhe ti je kriminal, ndërkohë që unë s'kam informacion. Çështja që ka prekur disa mijëra familje bëri që raportimi i guvernatorit në Komisionin e Ekonomisë të zgjas për gati 4 orë. Për të kuptuar dhe për të ndarë.